Kanë kaluar më shumë se 4 javë të rrëmujshme në një gjykatë në Manhattan me dëshmi të nxehta dhe marrje në pyetje, ndjekja e parë penale e një presidenti të SBA-s, të paktën sipas ekipit të prokurorëve që punon nën prokurorin e qarkut të Manhattanit, Alvin Bragg, ka të bëjë me pretendimin për ndërhyrje në zgjedhje gjatë fushatës së vitit 2016, të kryer me urdhër të ish-presidentit dhe potencialisht presidentit të ardhshëm. Ndërsa i afrohemi argumenteve përmbyllëse të martën, ja çfarë mund të themi? Duket se shanset që Trump të dënohet janë mjaft të mëdha, por jo dërmuese, ndoshta pak më shumë gjasa se jo. Gjasat për një shfaqsim i cili do të kërkonte që të 12 anëtarët e jurist të konkludojnë unanimisht se Trump nuk është fajtor, duke në rastin më të mirë të pakta. Megjithatë ekziston një shans shumë real që një ose më shumë anëtar jurie të refuzojnë të japin një dënim duke rezultuar në një gjyq dhe një fitore de facto për Trump. Disa çështje të mëdha faktike duket se janë kryesisht, nëse jo tërësisht, të pakundërshtueshme në këtë pikë, duke pasur parasysh mënyrën se si provat erdhën gjatë rrjedhës së gjykimit. Pjesa më e madhe nuk është e mirë për Trump. Së pari, Trump pati një takim seksual jashtëmartesor me Stormy Daniels, pavarësisht pretendimeve të tij prej vitesh për të kundërtën si para, ashtu edhe gjatë gjyqit. Së dyti, Trump punoi me dhe përmes David Pecker, ish-botuesit të National Enquirer, për të kapur dhe vrar histori të dëmshme rreth tij për të ndikuar në rezultatin e zgjedhjeve të 2016-s, dhe Trump donte që ai të bënte të njëjtën gjë me historinë e Daniels dhe filloi ta blej atë në javët e fundit të fushatës. Së treti, pasi Pecker refuzoi të zhdukte historinë e Daniels, kohën e pagoi vetë Daniels dhe më vonë u rimbursua për kosto nga Trump. Dhe së katërti, të dhënat e biznesit të organizatës Trump përshkruan në mënyrë të pasaktë rimbursimin ndaj kohën si punë për shërbime ligjore. Megjithatë, në këtë listë mungon një përbërës potencialisht vendimtar për të dënuar Trumpin për akuzat për krime të ngritura nga prokurorët. Nuk mjafton që ata të vërtetojnë se Trump e pagoi Daniels për të ndikuar në zgjedhje, apo edhe se ai falsifikoi të dhënat e biznesit të kompanisë së tij. Për të vërtetuar fajin e Trump për akuzat për krime të ngritura, prokurorët duhet të bindin të 12 anëtarët e jurist për të një dyshimi të arsyeshëm se Trump i falsifikoi ato të dhëna me qëllim për të fshehur një krim tjetër, siç është thyerja e ligjeve zgjedhore. Në fund, çështja mund të ngrihet ose të bjerë mbi atë pyetje faktike, në dukje të ngushtë, por thelpsore dhe ende të kontestuar ashpër. Në përgjithësi, zyra e DA ka ofruar dy rrugë logjike që juristët i përdorin për dënuar Trump, një që kalon përmes kohën dhe një që kalon rreth tij. Rruga përmes kohën mbështetet në dëshminë e tij për bisedat e supozuara që ai ka pasur me Trump për ngjarjet përkatëse në 2016 dhe 2017. Nëse besoni Cohenin, dëshmia e tij vërtetoi gjerësisht përfshirjen dhe njohurinë e Trump në përpjekje themelore për të blerë historinë e Daniels në mënyrë që të sigurohet që ajo të mos dëmtonte shanset e Trump për zgjedhjet e vitit 2016. Prokurorët e kanë karakterizuar atë skem si një komplot për ndikuar në zgjedhje, duke përdorur një kontribut të palishëm të fushatës. Rruga e dytë drejt një dënimi mbështetet në prova rrethanore, konkluzione dhe arsye të shëndosh. Të gjitha këto, si çështje ligjore, janë baza krejtësisht të përshtatshme mbi cilat juristët mund t'japin një vendim. Ka shumë arsye, edhe përveç provave të drejtpërdrejta të ofruara nga Cohen për pjesëmarrjen e Trump në miratimin e marrëveshjes me Daniels dhe në nënshkrimin e të dhënave të rreme në lidhje me rimbursimin, për të besuar se Trump ishte në gjithçka dhe plotësisht i vetëdijshëm për rrezikjet ligjore dhe implikimet e asaj që ai kishte bërë. Këto dy rrugë nuk janë reciprokisht ekskluzive, që prokurorët të mbizotrojnë. Juristët nuk duhet të bien dakord as për arsyetimin e tyre, sakoqë që ata pranojnë të dënojnë. Nuk ka asnjë mënyrë për të parashikuar se çfarë mendon juria për gjithë këtë, por prokurorët janë qartësisht në distancë goditëse për dënuar Trump. E nëse jemi të sinqertë, do të ndihmojnë gjërat që ata janë në Manhattan. Trump është sharë gjerësisht atje në këtë pikë dhe si çështje e përgjithshme, njerëzit nuk janë të prirur të përkulen prapa për t'i dhënë atij përfitimin e dyshimit. Megjithatë, një bindje nuk është një përfundim i paramenduar. Duke shkuar në argumentet përmbyllëse, avokatët e Trump kanë shumë materiale për të punuar dhe një goditje shumë të fortë dhe një juri e të varur. Si çështje praktike, qëllimi i tyre është të bindin të paktën një juri se ka dyshim të arsyeshëm mbi një ose më shumë elemente akuzave për falsifikimin e të dhënave të kompanisë së tij. Rruga më e dukshme për ta bërë këtë është, dhe ka qenë gjithmonë, të përqendroheni në çështjet e besueshmërisë së kohën. Në fund të fundit, sipas një sondazhi të kryer nga Ipsos dhe Magazine Politico në prag të gjyqit, afërsisht gjysma e vendit tashmë beson se Cohen është i pandershëm. Në fund, mbrojtja më e mirë e Trump mund të jetë e thjeshtë. Cohen bëri vepra dhe ai po gënjen për shtrirjen e përfshirjes së Trump. Për avokatët e Trump, objektivi i tyre është hapin sa më shumë vrimë serioze në çështjen e qeverisë.
Natyrisht, pasojat e mundshme politike për fushatën presidenciale të Trump mbeten edhe më të pasigurta, por për Trump, ky gjyq është edhe politik, edhe personal në mënyrat më të mprehta të mundshme. Është betejë e fundit në një luftë 10 vjeçare midis Trump dhe sistemit ligjor që është, të paktën tani për tani, e qendër të politikës amerikane. Ne do të mësojmë mjaft shpejt se cili është rezultati në gjyqin në Manhattan, por lufta më e madhe e Trump nuk ka gjasa të përfundojë së shpejti. Nëse ai dënohet, do të apelojë. Ai është gjithashtu duke punuar shumë për të fituar atë që mund të jetë karta e tij përfundimtare për të dalë nga burgu, presidencën, nëse kjo ndodh. Ai ka të ngjarë të hap disa fronte të reja të tjera në atë luftë. Për shtati pamfleti marr nga Politico.